Policia e Tiranës ka zbardhur në kohë rekord vjedhjen e një shumë të madhe parash, ndërsa ka arrestuar dhe dy autorët. Grabitja ndodhi në datën 22 maj pranë një qendre tregtare në zonën e komunës së Parisit, ku dy të rinj rrëmbyen automjetin e një personi rreth 20 milion lekë të reja dhe 50.000 franga. Autorët me precedent të mëparshëm penale kishin ndjekur me kujdes lëvizjet e shtetasit me inicialet FB dhe në momentin që ky i fundit kishte hyrë në qendrën tregtare, ata i vodhën parat që i kishte në bagazhin e makinës. Me njëherë pas denoncimit, policia është vënë në lëvizje dhe pas finalizimit të operacionit Kombinacioni, ka mundur të arrestoj dy të rinjt në qytetin e Fierit. Uniformat blu kanë gjetur dy grabitësve dhe një pjesë të parave.